Biseduar më se gjithat e tjera të takojnë, pastaj janë detaje që i takojnë plotësuse, që i takojnë prokuris. Më bëri përshtypje se ju thatë që a doja dërgoni prokuris. Një emision stop keni pasur, gjithë të dhe brenda darkës kishte mbaruar emisioni, vinin prokurore dhe merrnin dhënat. Sa orë kanë kaluar, nuk shkon njëri nga prokuria ta marrë atë. Ata e kanë hedhur, ata që e publikuan, Partisë Demokratike e kanë hedhur, ja ku ja kanë dhënë provat. S'ka nevojë t'ia çojë me zarf prokurisë në zyrë. Ja çfarë kuptohet nga biseda? Se nga biseda ka që dy persona, të cilët janë marrë me drogë më përpara, janë takuar tani dhe po i bën një nder për rifut atë që ka dalë nga burgu në një linjë caktuar. Paktën kjo i jep përmbajtja. Se ku e tek pastaj se ka çka? Është prokuria që duhet pra, merret me. Pra, thelbi i kësaj është që ky vllai i ministrit Brendshëm, Gjafa, Agron Gjafa, takon një person që i kërkon me insistim, e njef, i din se çfarë punësh kanë bërë bashkë dhe thotë tashin fut se jemi pa para. Dhe e ka futur në një linjë caktuar që çe ka Ermali. Kaç marrin vesh. Pjesa tjetër tash i duhet të hyj me fort, shpejt, në mund të ketë filluar prokuria hetimin e çështjes pa e bërë publike? Mund të ketë filluar, nuk ka çështje që mund ta bërë publike tani. Se lë shkak për abuzim. Nuk ka filluar hetimin. Absolutisht. Edhe lajmi i parë, çdo është një mashtrim. Analiza, analiza. Prokuria nuk është i vërtetë. Mundet pa